nga Stambolli dhe deri tek përdorimi i foltorës e kryeministrisë për të bërë deklarata për Izraelin, duke pritur nëse në Beograd do të përmend Kosovën apo jo. Për të gjitha këto, ne do diskutojmë me diplomatin dhe njohësin e çështjeve ndërkombëtare, zotin Arsim Zakolli. Zoti Zakolli, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën, Lorita. Fillimisht, nuk e di nëse e keni ndjekur me detaje, po me siguri keni dëgjuar shumë çka për vizitën e zotit Erdogan në Tiranë. Çfarë shije ju la vizita deri tek ato detajet që unë edhe më herët i përmenda? Ka shumë për të thënë, vërtet, por kjo vizit vjen në një moment interesant edhe për Shqipërinë, e cila nuk e ka atë nivel vizitash si që ka Beogradi me vizitat e Macron dhe Scholz e tani edhe Erdogan dhe për zotin Rama gjithsesi nuk është në pozitën e situatë që të refuzon apo që të bën çfarë do ankese se kush do i vjen në vizitë se paku deri sa e faktorizon atë që mundet në këto rrethon dhe me atë imazh që e ka në bashkinë ndërkombëtare tani. Dërsa për zotin, për prezidentin Erdogan, me duke se politika e ti gjithë një më shumë leviz dhe i tësaj që kisha në rastin të dëshmoj në Turkmenistan një vend në Azin Qendrorit me i cili e deklaron pozitën e vetë të statusit të neutralitetit pozitiv kundër bashkimit e Europian, Kinës dhe shtetet bashkuarat Amerikës, së pak u ashtu mendon Ashkabati zyrtar, dërsa tani zoti Erdogan fal gjendjes në lidhjen e mesme, fal gjendjes në vendin e vetë, duke se është një bredhje se ku të drejton Turqin si në politikën e mbrëmshme ashtu dhe në të jashtme. Është evident se saja politik, islamit politik, që për një dekadë ma shumë shtyhje edhe favorizoj nga Ankaraja zyrtare, tani më ka disa vite që leviz drejt nacionalizmit kombëtar, dhe këtu vrihet një konfuzion që shprehet edhe nga Ankaraja zyrtare, por edhe nga vetë kryetari Erdogan. Edhe kjo epizod me hapjen e xhamisë në Tiranë, edhe kjo më përkujton në Ashkabat në hapjen e xhamisë madhe Turkmen Bashi Ruhi, hapur në vitin 2004, e cila është thjesht një xhami politike që s'ka të bëjë as pak me Islam, edhe ashtu edhe trajtohet, është një xhami mega me për 10.000 besimtar, por që është e zbrast. Pse? Pasi që në të përveç citate nga Kurani familjar, ka edhe citate nga libri Ruhnama i ish presidentit të ndjerë Niazov. Kështu që edhe kjo xhami është një lloj, po thoni ju, me të njëjtën logjik, është xhami politike dhe aspekt për besimtarët? Në dy, është në dy aspekte. Kisha pas dëshirë që edhe zoti Erdogan dhe zoti Rama të më spjegojnë ku do i mbledhin besimtarët, pasi që besimtarët janë në ikje sipër nga Shqipëria, për ke ndërtojnë atë xhami. Dhe e dyta, në sa xhamia në Turqi kemi imam shqiptar? Tani Shqipëria është një moment jashtëzakonisht çudit shumë. Kemi prift grek të kishës ortodokse, edhe kemi tani edhe imam nga Dianeti i Turqisë, ndërkohë që i vetmi shqiptar në përselia fetare globale është kardinali Ernest Simoni. Edhe kjo këtë moment e harrojmë. Kështu që normal është një xhami e cila ka fillu të ndërtohet në një në rrethona tërësisht ndryshme nga ato që jemi sot, në raporte tërësisht ndryshme edhe globale, po dhe në raportet jo vetëm ndërfetare, por dhe intrafetare, më starojnë momentin me selin e shenjtë të bektashizmit. Kështu që kjo sjellje është si një farë reperkusioni nga një kohë e kaluar, e cilë tani kanë bëjt vetëm të përfundohet, por pa ndonjë efekt tjetër.
të theu. Pse? Pasi që dhe në vetë Turqi, tani me kemi një ndarje mes xhamive të Erdoganit edhe xhamive të opozitës. Dhe kemi një qarje në botën islame, ku është vështirë, me gjithë respektin për besimtarët e një besimit të cilët edhe vetë i takoj, por është vështirë më të përcaktohet se çka është islami. Kemi jashtëzakonisht shumë fetarizëm, por kjo po bëhet në kurrizë të besimit të sinqertë. Edhe kemi gjithnjë më shumë islam shtetëror, islam jo vetëm nga bota muslimane, bota turkofone, bota arabofone, por tani kemi edhe interpretimet e islamit edhe nga Perëndimi, edhe nga Lindja deri në Kinë. Kështu që vetë kjo ndryhyrje